vaj peshkut parandalon sulmin në zemër dhe lufton kancerin. Vaj peshkut i cili ka shumë efekte të shëndetshme për organizmin ton, fitohet nga mëlçia e peshqve që jetojnë në detrat e ftohtë. Rekomandohet për konsum sepse përmban acide yndyrore omega 3. Këto acide peshqit i marrin nga algat të cilat i konsumojnë si ushqim. Acidet yndyrore omega 3 që ndodhen në vaj ndihmojnë në përmirësim të nivelit të kolesterolit dhe parandalim të sulmit në zemër. Zvoglim të rrezikut nga kanceri i gjirit. Suplement për nënat shtatzana të cilat i ndihmojnë në zhvillimin e trurit të embrionit. Ky vaj është tepër i shëndetshëm për njeriun dhe këshillohet të përdoret gjatë periudhës vjesh-dimër.